Gënjeshtrat e bardha, gënjeshtrat e zeza. Pavarësisht se çfarë qëllimesh keni, nëse nuk e thoni të vërtetën, është një gënjeshtër. Por pse gënjejmë ne njerzit në fund të fundit? Le ta pranojmë, të gjithë jemi gënjeshtarë. Ne të gjithë jemi gënjeshtra të pafajshme herë pas here. Sipas një sondazhi, më së shpeshti në 21% të rasteve, njerzit gënjejnë për të shmangur të tjerët. Më pas 20% janë gënjeshtra të perceptuara si humor, shaka ose pranke. 14% e gënjeshtrave thuhen për të mbrojtur veten, ndërsa 13% e gënjeshtrave thuhen për të bërë përshtypje të tjerëve dhe për të dukur më të favorshëm. 11% e gënjeshtrave janë shpikur për të mbrojtur dikë tjetër. Unë mendoj se ky 11% janë gënjeshtra të bardha. Interesant është fakti se 5% e të gjitha gënjeshtrave shkon në kategorinë atyre të paspecifikuara. Që do thotë se 5% e të gjitha gënjeshtrave nuk kishin fare kuptim. Ne gënjejmë së shumti njerëzit tanë më të afërt, miqt në 51% të rasteve dhe familje në 21% të rasteve. Dhe sa shpesh gënjejmë, ka disa studime kërkimore në lidhje me këtë. Ktu është studimi i parë dhe është mjaft pozitiv. Studiuesit madje u përpoqën të numëronin se sa shpesh gënjejnë një person mesatar. Studimi ka zbuluar se komunikimi i përditshëm është zakonisht mjaft i sinqert. Sipas rezultatit, njerëzit zakonisht gënjejnë 1 ose 2 herë në ditë. Gjithashtu, i njëjti burim zbuloi se ka pak gënjeshtar kronik, vetëm rreth 1%. Këta gënjeshtar priren të gënjejnë të paktën 15 herë në ditë. Pra ne kemi disa lajme të mira këtu. Shumica e njerëzve duket se janë të sinqertë. Por pati një studim zhgënjyes që hodhi poshtë këtë lajm pozitiv. Sipas një psikologu nga Universiteti i Virginias, gënjeshtra është kushti i jetës. Humbtimi zbulon të vërtetën e dhimbshme. Ne gënjejmë në çdo një nga 5 ndërveprime sociale që zgjasin mbi 10 minuta. Ka edhe më shumë. Ne gënjejmë rreth 30% të njerëzve me të cilët kemi biseda. Tani le të bëjmë një udhëtim të shkurtër brenda trurit tuaj për të parë se çfarë ndodh kur gënjejmë. Sa herë që e bëjmë këtë, tre pjesë kyçe të lëndoson gris stimulohen. Pjesa e parë është lobi frontal. Lobi frontal është qendra e personalitetit tonë. Është pjesa që është përgjegjëse për lëvizjet tona vullnetare, për gjuhën shprese dhe gjithashtu ka superfuqinë për të shtypur të vërtetën. Lobi frontal ka të bëjë me aktivitetet intelektuale. Më pas, sistemi limbik. Para se të vazhdojmë me këtë pjesë, kam një pyetje. Çfarë ndjeni kur gënjeni? A është ndjenjë faj sepse e kuptoni se gënjeshtra është e keqe, ose mbase stres sepse në mënyrë të pandërgjegjshme keni frikë se të tjerët do ta kuptojnë se po gënjeni? Spektri i emocioneve mund të jetë mjaft i gjerë, por pa marrë parasysh se çfarë ndjeni saktësisht, do të vazhdojë të jetë i lidhur me ankthin. Sistemi limbik ka të bëjë me reagimet e sjelljes emocionale që kemi. Lobi fundit, por jo më pak i rëndësishmi, është lobi i përkohshëm, i cili është gjithashtu thelbësor për jetën. Lobi i përkohshëm ndihmon me imazhet mendore, gjithashtu ndihmon në rikthimin e kujtimeve të vjetra. Funksionet që ka lobi i përkohshëm e bën jetën tuaj të tingëllojë kuptueshme. Këto ishin tre pjesët kryesore që marrin pjesë në gënjeshtrat që themi, por ato kanë edhe disa ndihmës. Për shembull, një zonë e trurit e cila ndihmon në monitorimin e gabimeve, gjë që është shumë e rëndësishme kur gënjejmë, dhe një zonë e cila punon fort kur gënjejmë, pasi ndihmon në kontrollin e sjelljes sonë. Siç e shihni, gënjeshtra është një proces shumë kërkues dhe i lodhshëm që përfshin shumë zona të trurit tuaj. Tani le të hedhim një vështrim në trurin e një personi që po thotë të vërtetën. Lobet ballore janë shumë të qeta, nuk kanë nevojë të shtrembrojnë realitetin dhe të shtypin të vërtetën. Sistemet limbike gjithashtu ndihen mjaft të relaksuar, nuk ka stres të lidhur me gënjeshtrën. Po, të thuash të vërtetën kërkon shumë më pak përpjekje dhe energji. Tani jemi në një zyrë tipike. Ju mund të shihni menaxherët, në punësin dhe shefin. Kush mendoni se dëgjon më shumë gënjeshtra se çdo person tjetër këtu? Nëse mendoni se është shefi, ndoshta keni të drejtë. Nuk ka asnjë statistikë të saktë se kush gënjehet më shpesh. Por një sondazh me mbi 1000 amerikanë zbuloi se 96% e të anketuarve zakonisht gënjejnë për të shmangur punën. Prandaj ata gënjejnë shefat e tyre. Ju duhet keni sajuar një justifikim për të qenë të cmuar të paktën një herë në jetë. Ndoshta në një nga ato ditët që zgjoheni, por nuk keni dëshirë të shkoni askund. Ju e dini që nuk ka asgjë super të rëndësishme në punë dhe mund të merrni një pushim mjekësor për një ditë. Kështu telefononi shefin tuaj dhe gënjeni, ku më pas ndiheni fajtor ose të stresuar. Po sikur të zbulojnë se ju keni gënjur. Kjo aktivizon sistemin tuaj limbik. Ju mund ta ndjeni tashmë. Mund të keni frikë të dilni të bëni pazar, po nëse dikush ju sheh dhe i tregon shefit tuaj, statistikisht shanset që shefi juaj do të kuptojë se keni gënjur janë shumë të pakta. I njëjti sondazh zbuloi se 91% e njerëzve që gënjyen për të dalë nga zyra nuk u kapën kurrë. Megjithatë, mos e merrni si udhëzim. Mbani mend, janë ende 9% e njerëzve që u kapën duke gënjur. Dhe mos harroni për ligjin e Murphy. Çdo gjë që mund të shkojë keq, do të shkojë keq në momentin më të keq të mundshëm. Pra gënjeshtra nuk është gjithmonë një opsion. Shumica e gënjeshtrave janë gënjeshtra të bardha. Duhet të them edhe nëse gënjen për të dalë nga zyra nuk është mirë, por nuk është një gënjeshtër e madhe.
Në fakt, ka vetëm rreth 11.4% që janë gënjeshtra të mëdha. E gjithë pjesa tjetër është shumë e pafajshme. Por nëse dikush e siguron jetesën ekskluzivisht duke gënjur dhe mashtruar të tjerët, kjo pastaj është një çështje serioze. Historia një shembuj kur njerëzit bën pasuri duke gënjur njerëzit. Ka shumë mashtrues, por unë do t'ju tregoj për Charles Ponzi. Ai do të ketë pasur një lob frontal të çmendur. Duhet them, ai ishte një gënjeshtar jashtëzakonisht i talentuar. Ai mashtroi kaq shumë njerëz dhe fitoi aq shumë nga gënjeshtrat, saqë sot ekziston edhe një lloj mashtrimi i quajtur skema Ponzi. Gjithçka ndodhi në New England në vitet 1920, ku Charles Ponzi mashtroi qindra e qindra njerëz për të investuar në një skem. Ishte një skem spekulimi me pulla postare. Ai ofroi diçka që njerëzit nuk mund të rezistonin. Ai u premtoi investitorëve se do të kishin një kthim 50% në një periudhë shumë të shkurtër, prej 90 ditësh. Është sikur të keni $1000 që i përdorni për të marrë pjesë në një skem. Dhe 3 muaj më vonë, ju merrni parat tuaja mbrapsht plus fitimin prej $500. Ju nuk keni nevojë të punoni, të zgjoheni herët ose të bëni ndonjë gjë tjetër. Është si një bim në vazo. Thjesht duhet të prisni derisa të lulzojë. Dhe çfarë nëse dikush nuk ka 1000, por 10000 apo edhe $100000? Fitimi do të rritej proporcionalisht. Tani është e vështirë të besohet se dikush i ka dhënë qëllimisht parat e tij Charlesit, por Charles Ponzi ishte personi i parë që krijoi një skem të tillë. Ai përdori dobësinë kryesore të njerëzve, dembelizmin. Le ta pranojmë, të gjithë do të ishim të lumtur nëse nuk do duhet të punonim, por të kishim gjithçka që na nevojitet. Tani le të shohim pse funksionoi kjo skem në fillim. Njerëzit përhapën fjalën dhe çdo ditë investitorë të rinj do t'i sillnin Charles më shumë para. Charles kishte një hendek prej 90 ditësh, pra në kohën kur ai duhet të paguante investitorin e parë, ai kishte para nga investitorët e rinj, të cilët ende duhet të prisnin për të marrë parat bashkë me fitimin. Pra në fillim kishte një iluzion të mirë të një biznesi të suksesshëm dhe të ndershëm. Investitorët e lumtur që ishin tullat e para në atë mur gënjeshtrash dhe që merrnin parat dhe fitimin, do t'u tregonin të gjithëve për përvojën e tyre pozitive që i bërin njerëzit të donin të investonin gjithashtu. Thuhet se Charles Ponzi grumbullonte rreth $250000 në ditë. E di që t'ingëllon çmenduri, por mos harroni, po flas për vitin 1920, pra ekuivalenti i sotëm është rreth $3 milion në ditë. Skema nuk funksionoi për gjithmonë, por ky ishte vetëm një shembull i një prej gënjeshtrave më të mëdha në histori.